Do të lasim tani në 7.5 për fertilizimin in vitro, në fakt ajo që vihet re në vitet e fundit është për shkak të ndryshimit të stilit të jetesës, apo për problematikat të ndryshme shëndetësore të cilat prekin individet të cilat vendosin që të bëhen me fëmijë, ka një rritje të rasteve të fertilizimit in vitro nga ana e vajzave, po për më tepër do t'i kemi intervistin që gazetaria Jon Marsilda ka marrë me ginekologen. Mirëmëngjes, doktoresha. Mirëmëngjes. Do e ta njësa intervjisa me pyetjen se si është situata e fertilizimit in vitro në Shqipëri? Atëherë, kjo është një pyetje komplekse në fakt, që duhet parë në shumë aspekte. Ideja është që prej shumë vitesh tashmë fekondimi artificial zë një vend të rëndësishëm në teknikat ndihmëse për të arritur një shtatzani, në çiftet që e kanë të pamundur që të arrijnë ato në mënyrë natyrale. Prej shumë vitesh operohet kryesisht me institucione private dhe klinika të specializuara. Për fat keq, akoma kjo metodë nuk është futur në strukturat shtetërore dhe në institucionet tona në dy maternitetet shtetërore, por shpresojmë në të ardhmen të jetë diçka e prekshme dhe nga pjesa jonë. A shtuar numri i fekondimeve artificiale gjatë 5 vjeçarit fundit ose gjatë viteve të fundit? Absolutisht që është shtuar, kjo është e prekshme edhe nga ne që jemi strukturë terciare dhe që shumë raste problematike ose jo i drejtohen maternitetit ton për ndihmë dhe për mbarvajtjen e barrës në vazhdimësi deri në lindje. Këtë e prekim sidomos në repartin e patologjisë të shtatzanis, i cili është reparti ku pret grat dhe shtatzanat me risk të lartë gjatë barrës, duke qënë se fekondimi artificial në shumicën e rasteve konsiderohet si një shtatzani me risk të lartë, pa tjetër që shumica e këtyre rasteve kalojnë në tremujor të ndryshëm në këtë repart. Dhe këto vite është vihet re një shtimi konsiderushëm i rasteve i shtatzanive të arritura me fekondim artificial. Imi mësor që jashtë kemi të gjuar që shumë femra ose zonja beqare ka vendosur që të bëhen nëna pa patur një partner në përmjet të fekondimit artificial. A e kemi ne si trend të njohur dhe në Shqipëri? Trendi mbase ka filluar të ndjehet dhe në Shqipëri, sepse Shqipëria tashmë është i përket një mentaliteti më të hapur dhe qytetarë shqiptarë dhe shmenë qytetarë të botës, pa tjetër që do të ndjekin dhe trendet europiane apo perëndimore. Nuk është se ka statistika të mirëfillta për rastet e këtyre pacienteve pa një partner që një moshë të caktuar kërkojnë të arrijnë një shtatzani nëpërmjet fekondimit të asistuar me një donacion nga banka apo partner të ndryshëm, por trendi jashtë është absolutisht drejt një procedure të tillë, sidomos janë paciente, janë gra që për shkak të karrierës apo për shkak të patologjive të ndryshme apo për shkak të orientimit seksual arrin një moshë të caktuar ku ora biologjike fillon dhe bën një tik-tak në rënje, kështu që ato patjetër kërkojnë të arrijnë një shtatzani për të mos humbur tashmë vite të tjera dhe për të arritur një familje të tyrën dhe një fëmijë të tyrën. A mund të bëjmë një diferencim se kush është grup mosha që ka kontaktet më të shpeshta me këto qendrat e fekondimit artificial? Përsëri, për fat keq, nuk është se kemi një database kombëtar për sa i përket shtatzanive që janë arritur me fekondim artificial në Shqipëri apo pacienteve që i drejtohen këtyre klinikave apo institucioneve për të patur një për të përfituar nga metodat të tila, apo për problemet të tjera, por ndërkombëtarisht nga studimet të ndryshme, është parë që mosha kryesore që i drejtohet klinikave të fertilitetit, është ajo mosha fertile, pra nga 25 deri në 35 vjeç. Janë pikërisht këto paciente që për arsye të ndryshme nuk arrin një shtatzani në mënyrë natyrale dhe të udhëhequra nga mjeku i tyre apo nga personeli tjetër shëndetësor, ju referohen këtyre klinikave për të patur një shtatzani të asistuar. Nga ana tjetër, edhe në Shqipëri vihet re, sidomos nga pacientët që ne presim, vihet re që grupmosha kryesore që përfiton nga fekondimi asistuar janë pikërisht moshat nga 30 deri në 35 apo edhe 40 vjeç.
Një grup mosh shumë speciale që duhet nënvizuar është ajo nga 35 deri në 40 apo më shumë vjeç. Janë paciente të zgjedhura, të cilat i drejtohen klinikave edhe pse përfitimi prej tyre mund të ketë një përqindje më të ulët se sa grup mosha tjetër, pasi vetë mosha është një penalitet për gruan. Gjithashtu prodhimi i ovocitave, jo vetëm në numër, pra në sasi, po dhe në cilësi, fillon dhe bie, kështu që dhe cilësia e barës e arritur ka mangësitë veta. Sido që tjetë, ne kemi plot raste dhe të pacienteve mbi 40 vjeç që kanë arritur në Shqipëri, në klinikat tona, shtatzani të suksesshme me fekondim artificial. Vlen të përmendet që në botë, në shumicën e klinikave, ka një mosh cut-off, pra ka një mosh e cila ka një kufi kur bëhet ose duhet bërë fekondimi artificial. Dhe si pas studimeve të ndryshme, kjo mosh arrin 42 deri në 43 vjeç. Pra, risku qoftë në mos arritje, qoftë në problemet e më vonshme të një shtatzanie dhe në qoftë se kjo arrijet tek një grua mbi 43 vjeç është maksimal. Kështu që ka rezervat e veta dhe bërja e kësaj teknike. Si është metoda e funksionimit të fekondimit artificial? Si funksionon? Këtu do them për fat të mirë. Për fat të mirë në Shqipëri, ne kemi klinika dhe institucione shumë të suksesshme që kanë një përqindje të krahasush me fare mirë me klinikat avangard të botës, që arrin në shtatzanin edhe në rastet më problematika. Dhe nga ana tjetër përsëri për fat mirë, krahasuar ekonomikisht, pra nga ana financiare, të së njëjtës teknik të bërë në Shqipëri me ato të bërë në Europë apo në SBA, vlera monetare e një çifti në Shqipëri është shumë më e ulët se sa në vendet europiane apo në SBA. Përkatësisht mund të them që e gjithë teknika IVF apo ICSI me të gjitha medikamentet, me bërjen e analizave dhe me ndjekjen e stafit në Shqipëri, në klinika të ndryshme ka çmime të ndryshme sipas politikave të tyre, por që arrin diku deri në maksimumin e 5000 dollarëve. Ndërkohë që në vendet europiane kjo vlerë shkon deri në 9 apo 10000 dhe në SBA arrin deri në 19 apo 20.000 dollar. Pra, vlera financiare e bërjes një teknike të tillë është shumë e konkurrueshme dhe krahasimisht me shtetet e tjera shumë herë më e lirë. Ju e përmendët pak në fillim të intervistës që për shumë arsye një femër vendos që të jetë një prind i vetëm, për një fëmijë, të bëjë një fëmijë, domethënë. Sa është e pranuar nga shoqëria një vendim i tillë? Sa është e pranueshme nga shoqëria jon, nuk jam në gjendje ta them eksaktësisht, por mund të them këtë që shoqëria jon është shumë më e emancipuar në këtë drejtim se sa mund të mendohet. Mbase për faktin që e drejta e mëmësisë është një drejtë themelore e një gruaje. Dhe mos arritja e saj lë një boshllëk jo vetëm fiziologjik, por edhe mungesë një përmbushje në rrugën, në rrugëtimin e saj, nga lindja deri në vdekje. Kështu që përsa kohë është një e drejtë biologjike, pa tjetër është një e drejtë sociale e çdo gruaje që të bëhet nën në një moshë të caktuar, kur ajo e ndjen veten të pregatitur për mëmësin. Nëse një kjo pyetje duhet jetë e drejtuar mua personalisht, do të thoja që është shumë herë mirë një grua, një nën e vetme që rrit një fëmijë në kushtet normale dhe me përkushtimin maksimal dhe në momentin kur ajo e ndjen të bëhet nën, sesa një fëmijë i ardhur para kohe, qoftë nga dy prindër biologjik prezent, por që të pa përgatitur për një shtatzani dhe të pa përgatitur për rritjen e një fëmije, sigurisht që do nxjerrë një produkt përfundimtar me më shumë mangësi se sa rasti tjetër. Doktoresha, për të gjithë zonjat që po na ndjekin dhe duan të kenë një shtatzani të tillë, si mund të veprohet dhe si funksionon? Atëherë, paraprakisht ne në Shqipëri kemi qëndra mirë të specializuara për ruajtjen e ovocitave,
që është një nga gjërat kryesore në ndihmë të këtyre grave për të patur një shtatzani edhe kur mosha kalon ca limite biologjikisht të duhura për një shtatzani normale. Që do të thotë, ruajtja e ovocitit është një ndihmë shumë e madhe për një grua në karrierë, për shembull, që kalon moshën e caktuar dhe nuk ka një partner. Me gjetjen e këtij partneri, patjetër që mund të përdori këto ovocit të ruajtur në bankat e ndryshme që ka dhe në Shqipëri dhe të vazhdoj metodën e fekondimit asistuar me ovocitin e vet dhe me partnerin tashmë të gjetur. Në rastet kur mungesa e partnerit është problemi kryesor, ne në Shqipëri nuk është se kemi një bank sperme ku të drejtohen këto paciente për të marrë qelizat mashkullore dhe për të arritur fekondimin artificial, por kjo është një teknik fare mirë arritshme jashtë në klinika të specializuar, të cilat ofrojnë një shërbim të tillë, ku pacientja mund të drejtohet, mund të zgjedhë madje edhe karakteristikat fenotipike, pra të jashtme të bebit të arshëm. Në këto banka ruhen të gjitha cilësitë fenotipike të partnerit të arshëm me të cilin ajo do arrijë një shtatzani dhe në bazë të këtyre statistikave, në bazë të këtyre të dhënave, ajo mund të bëjë dhe një përzgjedhje pak a shumë se si mund të jetë fëmia i arshëm që do arrijë. Ju si mjekë, sa e këshilloni këtë lloj mëmësie? Unë si mjekë jam dhe mendoj shprehe dhe opinionin e kolegëve, por ne jetojmë një shoqëri akoma konservatore. Dhe në këtë rast do thoja që unë e shpreh me një lloj krenarie konservatorizmin ton, sepse institucioni i familjes në Shqipëri është akoma i shenjtë, dhe është një nga institucionet më të paprekura, po themi, që ne akoma ruajmë me fanatizëm. Dhe si e till, pa tjetër që ajo që unë do t'ju sugjeroja vajzave dhe femrave në përgjithsi, është që të vëm pikat mbi prioritetet. Pra, karriera, ecja për para, rrethi shoqëror, kanë se cila rëndësin, arsimimi absolutisht, ka rëndësin e vetë dhe në disa raste maksimale. Por ajo që duhet i mshoj fort është që të mos neglizhohet asnjëherë familja. Pra të krijuarit një familje të shëndetshme kërkon sakrifica, kërkon mund, kërkon shumë impenjim dhe shpeshherë duke dashur të arrim majat në karrierë apo në arsimim apo në fusha të ndryshme të jetës, lëm pas dore diçka që shumë e rëndësishme dhe kur kujtohemi mbas është pak vonë. Kështu do doja që prioritetet të kenë rëndin e tyre dhe asnjëherë familja mos jetë në rëndet e fundit. Ndërsa si mjekë do thoja që absolutisht është e drejt, e fituar tashmë e një femre e cila në mungesë të një partneri mundet fare mirë të arrijë një shtatzani dhe të bëhet nën, edhe pse në mbase në moshë pak më të avancuar, dhe të ketë plotësisht drejtat e saj mbi mëmësin, mbi një fëmijë të arritur tashmë prej saj, por duke u asistuar nga qendra të tilla. Doktore Shelvana, unë ju falenderoj shumë që ishte këtu mëngjes me ne dhe ndat informacione shumë të vlefshme. Faleminderit juve. Tashmë, për mos të humbur asnjë pjesë të emisionit 7.5, mjafton vetëm të regjistroheni në kanalin zyrtar të Vision Plus në YouTube, duke klikuar në butonin këtu poshtë. Faleminderit edhe një herë që na ndiqni.